Sekreti si të largojmë nga rrobat edhe njollat më kokforta të bojës. Fëmia juaj shfaq talentin e tij si piktor në bluzat e bardha të sapo blera. Mos u shqetësoni, mund të hiqni njollat e stilolapsit me këto teknika të thjeshta. Sot buke dhe limon. Bëni një pastë me 2 lugë gjethe sot buke, 2 lugë lëng limoni, mbulojeni pjesën e njollosur të bluzës me pastë dhe lini ashtu për 3 deri në 4 orë. Më pas e fërkoni me një furçë dhe lani bluzën si zakonisht. Spray për flokët. Mund të hiqni njollat e stilolapsit edhe me spray flokësh. Mjafton ta aplikoni pak në pjesën e njollosur, e lini të rrijë për 1 orë dhe më pas i lani rrobat si zakonisht. Pas larjes, veshja juaj do të jetë e pastër dhe nuk do të ketë asnjë gjurmë as një njollë të bojës. Qumshti me rrobat e bardha mund t'jap edhe një bardhësi të munguar të tyre. Njomja e njollave të rrobave tuaja me qumësht dhe lënia gjatë gjithë natës ose nëse ju duhet pak më shpejt, mund ta lini për 30 minuta do të rikthehej gjithashtu edhe humbjen e ngjyrës së tyre.